Po, sigurisht do rregullojmë. Po. Shiko, e kam dëgjuar zotin Rama dhe herë tjera në argumentimin e tij për këtë, për refuzimin e komisionit timor, e tani po e ndjek me vëmendje. Dhe zoti Rama thotë që në emër të flet në emër të maçorancës dhe duket sikur e ka ai në dorë nëse duhet të ngrejë një komision timor apo jo. Pra, thotë kemi pak a shumë e vendos veten në në personin ose në autoritetin që e ndalon ose e lejon këtë gjë. Ndërkohë që kushtetuta e ka të shkruar të zezë mbi të bardhë dhe thotë parlamenti është i detyruar të ngrejë një komision timor. Pra, është i detyruar. Në kuptimin që është i detyruar, kur do të thotë që është një drejt kushtetuese e opozitës. Pra, një drejt kushtetuese, zoti Rama, nuk e jepni ju. Atë të drejt kushtetuese opozita e ka. Dhe pavarësisht se mund të themi janë një opozit, dy opozit, tre opozit e tjerë, mjafton një vullnet politik me një grup saktuar deputetësh sipas kushtetutës dhe ju majoranca, parlamenti është detyruar, ky komision ngrihet automatikisht. Pra në këtë kuptim, ju vetëm thjesht ju nga ju si majorancë, ju si majorancë sepse keni qenë edhe në opozitë dhe këto debate janë bërë atëherë zoti Rama dhe ju vazhdimisht keni kërkuar edhe unë të paktën në krah, do të thënë edhe kolegët gazetar përgjithsisht e kanë mbështetur këtë kërkesë të opozitës sepse opozita në parlament nuk çfarë ka opozita në parlament. Këtë drejtën e si pakicë që është, të drejtën e kontrollit mbi qeverisjen dhe ky është një mundësi për ta bërë këtë gjë. Atëherë çdo më thënë kjo që nuk ka kritere, s'plotësojnë kriteret, ku s'flitet për kriteret, s'flitet për të drejtë që takon. Atëherë, përpara se unë të përgjigjem, duhet më japësh të ndihmosh po? Me i përgjigje për pyetjen, po mirë, si shpjegohet që Gjykata Kushtetuese atëherë nxjerr antikushtetues një komision në dimër. Unë kam lexuar vendimin e Gjykatës Kushtetuese dhe nuk Gjykata Kushtetuese nuk shef asnjë pengesë për ngritjen e komisionit timor. Është vetëm problemi i objektit. Objektin ju mund ta kuvizoni. Siç është kuvizuar përpara. Mu përgjigj për këtë. Po pra, si shpjegohet? Pasi ngrihet, po, pasi ngrihet, pasi fillon, pasi ngrihet komisioni, komisioni ngrihet dhe pasi ngrihet ju mund ju si majorancë me sipas predispozitave kushtetuese mund ta çonin, mund ta çoni atë, po jo ta refuzoni, sepse refuzimi nuk është komisionit të shkruar refuzim. Është një drejt, pra, është drejt sikur është një lloj sikur ju si majorancë të pezulloni drejtën kushtetuese të çdo qytetari në Shqipëri. Pra, kryeministri ju e cënoi që në kryetarin e komisionit një komisioni të mirë parlamentar. Pra, kanë kemi një drejt kushtetuese. Dhe drejta kushtetuese nuk e supozon, jo të gjithë thjesht po bisedojmë, domun po dëgjojmë me vëmendje, sigurisht. Edhe një herë, ky nuk është mohim i të drejtë kushtetuese. Ka shumë se kaq, në fakt. Është më keq se mohim. Jo. Është fare, domethënë, është mos e konsidero fare opozitën që ekziston. Ky është refuzim i një abuzimi flagrant me atë të drejtë. Kush e vendos? Kush e gjykon? Ku? Si vota për drejtën kushtetuese? Ska drejta, e drejta kushtetuese? Jo. E drejta kushtetuese, e drejta kushtetuese nuk e vendos vota. Jo, është drejt kushtetuese e pakicës. Jo, jo. E ka dhënë kushtetuta. Ndryshon kushtetutën, futu në zgjedhje, merr pak shumë njëc kushtetuese, hiq e fare komisionet timore. Jo, dëgjojmë ku është kryeministri Shkelin në këtë rast? Ku është abuzimi me kërkesat për komisionet timore nga opozita? Cila do qoftë kjo opozitë? Po. Unë përpoqja që ta shpjegoj dhe natyrisht shpjegova në mënyrë të përmbledhur, por ka një sër kriteresh të përcaktuara nga Gjykata Kushtetuese, të cilat duhet mbahen parasysh në ngritjen e një komisioni timor parlamentar. Një kriter. Disa. Po një më thuaj, të dimi se unë e kam lexuar vendimin, një. Ka disa kritere. Po më them një, pra, dua një, më thonë ju si kryeministri. Ka një. Po. Nis me 38 firma të dhe shkon tek objekte dhe konsiderimi ose mundësia e korrektimit. Unë kam lexuar atë vendim, prandaj them, nuk. Dhe nuk se duhet të mohohet si drejtë ndërkohë korrektimi. Ai vendim e lehtëson, më fal Alba, ai vendim e lehtëson ngritjen e komisionit timor, nuk e ndalon.